Në emër të Allahut fillojmë, prej ti ndihmë, falë dhe zem kërkojmë për shëndetet lëvdata të dërguarit të fundit Muhamedit alayhi salatu vesselam ja dërgojmë. Familjes së tij, shokëve të ti tij dhe të gjithë atyra që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit tonë. Na kanë mbetur vetëm edhe pak ditë dhe së shpejti po na vjen një musafir shumë i rëndësishëm. Kush është ky musafir? Çfar, për çfarë vjen ai? Si duhet ta presim? Prej kujt vjen? Si duhet të bashkëjetojmë me të dhe si duhet të ndahemi me të? Të gjitha këtu janë të jetë më rëndësi, sepse musafiri vjen nga dikush që është i veçantë. është musafiri i Allahut të lartësuar, kryusit të gjithësisë do thot të thotë Allahu po dërgon diçka tek ne që ne të jemi në koqir të tij dhe ta presim atë. Ësht pra fjala për muin e Ramazanit, muajin më madhështor nga të gjithë muajt, muajin më të dashur të Allahut të lartësuar, muajin në të cilin Allahu i lartësuar bëri për njerëzimin në përgjithësi, ndërsa për besimtarët në veçanti atë që nuk e bëri jashtë këtij muaji. Do të thotë ky musafir ky muaj i madhreshëm vjen me plot begati, vjen me plot mira, vjen me plot mirësi, vjen me shpërblime të panumërta. Sepse Allahu i lartësuar për çdo punë të mirë, do ta shumëfishojë shpërblimin, ndërsa për agjerimin do të ashtë në shpërblimin në një shifër të caktuar, si kurse e ka përbend vetë Allahu i lartësuar në 10 të fesh, një qinë fesh, shtatë fesh. Pos agjerimi, agjerimi vej pra kërësore puna kryesore me ose valixha kryesore me cilën vjen ky musafir që quhet Ramazan, e Allah i lartësuar shpërblimin për agjerimin e latë të hapur. Nuk i caktoj numër, nuk i caktoj shifër, sepse është për te numërave dhe është për te shifrave nga se Allah për te shpërblim shumë. Pra, ja tani, thuaj se, po në të në derë kë mësafer që quëtë Ramazan. Mirë, qëka është Ramazani? Ose qëka simbolizën Ramazani? fillimisht Ramazani vjen, i vjen. Edhe ai shkon, vjen për të gjithë. Vjen për muslimanët, vjen edhe për jo muslimanët, sepse Ramazani është një muaj nga 12 muajt hyjnor, me të cilën bëhet llogaritja e kohës sipas llogaritjes hyjnore dhe normal që kuva nuk ndalet, pra edhe Ramazani vjen, edhe shkon, vjen për muslimonin, vjen për jo muslimonin, vjen për të mirin, vjen, vjen për të keqin, vjen për atë i cili e mirë për etë këtë musafir, vjen edhe për atë i cili nuk i ahop dyrë dhe nuk e për etë këtë musafir. Mirë po, ne duhet të kemi parasysh se këtë musafir vjen prej Allahot të lartësuar. Na bjen si hariqet të më na bjen lojme shumë të mira, na e hapë mundësit shumë të më dhe na sjell sezona dhe momente në të cilat puna e mirë është tejet e e madhe, tejet e ftohtëshme dhe shpërblihet, shpërblihet shumë. <coughs> Për Ramazani vjen, ndërsa Allahu po i lajmëron besimtarët se muaji i Ramazonit është muaji në të cilin ka zbritur Kur'ani dhe muaji të cilin Allahu i lartësuar e obligoi që ta agjërojmë. Madje agjërimi në këtë muaj e i bëri shtyllë të fesë, sepse feja jo ndërtohet mbi pesë shtylla Sh shahadeti, falja namazit, dhënia e zakatit, agjërimi i Ramazanit dhe, Ramazani dhe shkuja në hash për ata që kanë mundsi. Do të thotë, kaq i rëndësishëm është ky musafir dhe kaq shumë Allahu e don këtë musafir dhe kaq shumë e don valixhen kryesore me të cilën vjen ky musafir që quhet agjerim, Allahu i lartësuar e bëri shtyllë të fesë. Do për më dëshmu dëshmuar e përkatësinë ti e tij fetare islame njeriu duhet edhe ti përbohet agjerimit. Po edhe për të mbajtur shtëpinë e tij në këmb, në shtylla të forta dhe në shtylla stabile, një kolom të fortë të shtëpisë së tij e cila quhet Islam, patjetër se duhet ta ngre dhe një shtyll që quhet agjerim. Por agjerimi është adhurimi kryesor, është e veçanta kryesore e këtij muaji të madhresh, të Ramazanit. Shtrohet pyetja pse ta agjerojmë? Ose fillimisht çka është agjerimi? Agjerim do të thot më largun nga ngrënja, nga pija dhe nga kontakti intim me së bashkëshortëve prej mëngjesit, do të thon prej kohës kur hyn mëngjesi, prej agimit deri në përendim të diellit. Për hir të Allahut. Do të pse me i boku për hir të Allahut. Sepse dikush mund të më thonë, po këto gjitha janë të lejuame. Ushqimi, pija, kontakti me me bashkë me bashkë do shtili un mirë po allah i lartsuar do të sprovojë rubin e vet edhe me gjërat e lejuara apo ndalohet nga gjërat e lejuara sepse kur rubi ndalohet nga gjërat e lejuara atëherë shumë më të lehtë e ka mund ndalohet për gjërat e ndaluara pse sepse Allahu po e urdhëron thjesht pse po agjeron besimtarin po agjeron sepse Allahu po e urdhëron Allahu po e urdhëron, edhe po largohet edhe nga gjërat të cilat Allahu ja ka leju jashtë Ramazanit, me i ngron me i pi, edhe me me i veprum mirë, por çen Ramazan po largohet prej tyre për hir të Allahut. E ky është agjërimi. Mirë pse ta xhiroj? A është patjetër? Pastaj a është çfarë do bi që kemi pe agjërimit? A na sjell dobi apo na rëndon apo na mundon? Fillimisht të ndëruar dhe shumë të respektuar. Duhet ta dim se Allahu i lartësuar e krijoi njeriu pa pas nevojë për te. të. Do të thonë, në kur far e, pune as kur far funksioni nuk kryem ne për Allahun. Do të thonë, edhe kur sishim ne ishte Allahu. Edhe nëse bëmi të gjithë njerëzit e mirë në tokë, prapë Allahu është ai që është, edhe mbetet ai që është. Po dhe nëse bëhemi njerëzit më të këqij të gjithë, rruzull të gjithë njerëzit në rruzën do këso, prapë Allahu mbet ta që është. Domthon asgjë nuk e dëmtojm, po asgjë nuk i shtojm Allahu të lartësuar. Domthon e thjesht urdhrat e Allahut nuk janë të ndërtuar me bin ndonjë interes bilateral. Domthon kur ja kryen një punë dikujt, ja kryen sepse shpreson që ai më ta kthy ose me përfitoj prej tij në një në një formë ose në një tjetër. E Allahu i lartësuar po kërkon prej njeriu diçka pa interes pa kthem, pa kompenzim. Sepse nuk ka nevojë, nuk ka nevojë për për kompenzim. Mirë. Kur Allah i larsuar e krijoi njeriu në kaç mirë, këtë formë, edhe gjithçka krijoi për të, edhe do në gjitha kushtet i ja plotsoi atij njeriu. Edhe gjithçka në to krijoi për njeriu. Ja bëri kushtet për ta jetuar një jetë komode. Do të thotë thjesht me një fjalë gjithçka krijoi për njeriu. Do von kët interesim ka të madh Allah i larsuar. Tash Allahu i a ka mundësi që ta urdhëroj njeriu edhe të kërkoj prej tij diçka që e dëmton? Kur Allahu kënena po ja plotson kushtet për mos më dëmtuar njeriu, për me vënë një jetë mirë. Ndërsa çysh ka mundësi pastaj Allahu më urdhëron diçka robin e vet, edhe më kërkoj prej tij diçka që e dëmton. Thjesht, si kur më thon Allahu ajroni, sepse muj më ja u bë qeto dhe patjetër keni më ajru. Ai u bën dëm as ju dëm, së, së, ju bën dëm se më ndërson. Ja, kjo s'do. Sepse Allahu këto nuk e ka tregu kur na ka kriju neve. Na ka kriju neve dhe na i ka plotsu të gjitha kushtet e jetës në në këtë botë. Por më bo vonë jetë komode, por më jetu si njerëz, me jetu me dinjitet. Pastaj jetën njerëzore e ka bën më të vlefshme se bota me çka konto. Eta shqysh ka mundësi Allahu me urdhru qëtë njeri, qëka që shumë inter interesim ka të për te, edhe kaq shumë ka bë për këtë njerëz, çish ka mundsi për këtë njeriu me kriju me kërku diçka që e dëmton ose që është në kundërshtim me interesat e tij. Dhe më thon, vim deri te një përgjigje se Allahu kërkon për njeri, një për një njeriu vetëm gjërat të cilat janë në dobi të tij. Ose gjërat të dobishme dhe të mira. Mirë, kjo dobi a i kthehet Allahut apo i kthehet robit? Nëse ne agjerojmë agjerimin, o kuptum se çen i dobishëm, sepse na urdhëron ai i cili ka bëjë gjithçka për neve edhe na e ka bo këtë këtë kushtet jetës me jetu me komoditet edhe po na urdhëron ai, domthon ko do bi edhe ko të mira mirë anaj. Tash kjo do bi ai na an mbetet tek ne apo i kthehet atë mot larësuar. Mir, çka nëse krijt njerëzimi nuk ka gjërën. Çka nëse as kusht për njerëz nuk falet, as kusht për njerëz nuk bësat. a e dëmton diçka Allahun absolutisht, se dëmton. Nuk e dëmton se nuk ka mosi krijesa me i bën doni dëm Allahu të larësuar që është krijuar smadështor dhe i patmeta. Që do të thotë se çaje jo dobia që u bindëm se vjen me agjerimin, po ju këthej ka robit. Neve po në këthejet, do në besimtarit. E Allahu i lartësuar gjdo adhorem, gjdo obligim, edhe gjdo i badet që ja kërkoj robit, ja kërkoj për të mirën e ti. Se aty ko dobi, aty ko të mirë, edhe kjo e mirë i këthejet robit. Kështu që ne agjerojmë se përso është në dobi në të Ne agjerojmë se agjerimi është i mirë. Pavarësisht se ndoshta dikush mundët me pas eh, koncept jo të plot, jo të kompletuar për agjerimin, edhe me llogarit agjerimin e, si largem nga pija, nga ushqimi, e, në ditë të nxehta, pse mos më hanë, pse mos më pi, pse më maltretu. Po no, nëse shikon që çështë mundet me me i dalë krizat. Mirë po, janë një shembull thjesht. Tek njerëzit, shembull i thjesht. Nëse shkojmë të mjeku. Edhe një mjeku na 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 po shkruan ndonjë bar ose metoda të mjekimit të cilat janë të rona për neve. Na mundojnë na lodhin. Edhe ne çka themi, ky mjek do më na myt, do më na dëmtu. Kjo mjek në në kojnati po do më na shkatru. Apo mos ne kuha, mos i ta marrin vetin pas atyre mjekimeve dhe barnave që i përdorim, kemi më thon e Allahu e përbleft, Allahu rujtë të mjek. Po po, po shumë i po shajt. Kështu është edhe me më mësuesin në shkollë ose me ato të ke cili shkojmë dhe marim zanat, na lodh, na mundon, do shta na bërtet, na obligon me dëtyra, e, na obligon me provat të ndryshme, krejt këtu mund të me thonë, në zonë si studenti, a i zanat liju, mundu të me thonë që pëse po më lodh ka shumë, pëse po më mundan ka shumë, me ju po masi që ta merë zanatin, masi që ta krynë shkullën, masi që ta aftësohet ka dia, që atëher ka me kuptu se gjitha këtu kanë qenë për të mirën e ti. Kështu është edhe me prindin. Prindin cili e urdhëran fëmine vetë e këshillon. Por disa punë të cilat më janë të rona për to. E janë dalën disa gjëra të cilat janë të pa kuptim të ndështë për për të përfëmijen. Mirë po kur rritët kjo pas e shesh që baba i ti, ose printe ti e kanë bo më të mirë për to. Kur i kanë thonë bëje këtë, ose mos e banë këtë. E kështu që besimtari edhe nëse nuk mundet me arrit me kuptun start sa agjerimi është për të mirë e ti, edhe është i mirë agjerimi, veç leta, leta bon men që Allahu për e ordhërën në agjerimi. Po. i gjithësisë, që nuk ka kur far interesi më na dëmtu neve, kur far interesi më na maltretu neve, për kund razin. Ju rridu Allahu bi kumul jusër, wala ju rridu bi kumul usër. Allahu në ajetet të cilat të flasin për agjerimi, dhe Allahu për juve dënë letësim, dënë me vletësu, ju me vështërësu. Pra ta dhe, adhurimet jenë të pakta, nuk jenë të shumëta. Allahu kërkoj prej besimtarit që të, që të një muin nga dëmët muajt. Pastaj, jo njështë të katëror, po vetëm pjesën e ditës, Dërsa disa kategoritë të cilët nuk kanë mundësi për agjërim, i liroj, disa i liroj për kosesh, disa i liroj për gjithmon. E, gjithashtu nga namazi kërkoj një pjesë të caktuar të kohës, nga zekati kërkoj një pjesë të vogël të pasurisë dhe të një herë në vetë për personat të caktuar. Edhe për pasurit të caktuara, haqjën e kërkoj herë në jetë për besimtarin, i cili ka mundësi me shkuna gjitha. Dhe mund gjitha adhurime, kër i vledh një riu, i ban bashk, i mushet meja se ndori, mon, dhe mund qash pak që janë. Nërsa pjesën tjetër të kohës, të energjis, të aktivitetit, di, ditës, të pasuris, ne i kalon neve ndorë, Allah, bani me to që të dëni. Silu një që shë dëni me to, vetëm haram, mos i shfridzoni, as mos e, veprani haramin me to, por ndryshë janë t'ju e jetë. Ndërsa për Allahun do në këtë, edhe prapë, edhe kure dojmë këtë kuë, edhe kure dojmë këtë mundë, edhe këtë lëdhe, prapë e ndojmë për vete. Mirë po Allahu po për dhëtë më do për muë që me në nëzitë neve me bo ma, ma me vëllnetë dhe ma e, me, me pos motiv me kry këtë punë, për ndryshë agjërimin e bojmë për veti, namazin e bojmë për veti, moralin e mirë e kemi për veti, respektimin dhe i prendur e kemi për veti, do më në gjdo punë të mirë që e bojmë e bojmë për veti, si se gjdo punë të keqë e bojmë këndër, e bojmë këndër vetës, <coughs> për ata të ndërruar dhe shumë të respektuar, nga kjo që u tha, vim në përfundim se agjërimi është të jetë i dobeshëm, sepse vjen për ati i cili adon të mirë njeriut, i cili i kryoj gjithat mirat për njeriun, dhe e urdhëroi njeriun me të. Por vetë që është i dobishëm, do bia i kthehet, i kthehet besimtarit. <coughs> Pastaj kur na vjen muaji i Ramazanit, edhe kur na vjen agjërimi, na vjen një begati e madhe, një bereqet i madh. Llogariti kish me na mjaftu vetëm kjo fjalë Allahu të lartësuar. Thot pejgamberi alayhi salatu sallam, Allahu po thot, çdo punë e birit ta i për ti për këtë atij. Do të po thonë çdo punë që e bën njeriu i kthehet njëjtit të tij, me çfarë njëti e ka dhënë me çfarë që qëllimi e ka bën, të bën sipas qëllimit edhe shpërblehet edhe vlerësohet, edhe në këtë botë, po edhe në botën tjetër gjithsesi. Po, ndërsa pastaj po vazhdon Allah, ndërsa punët e mira i shpërblejnë me 10. Po një punë të mirë edhe të sevape. Ose një punë të mirë edhe të shpërblejme, deri në 700. Po sa xherimit, i cili është për mua dhe unë shpërblej për ta. Allahu po garanton se agjerimi bëhet për Allah, nuk, nuk ka mundësi dikush me agjerun e, jo për Allah. Sepse mundet njeri më u shef nga sytë njerëzve, edhe me hangër me pi, kur është larg njerëzve se nuk e sheh kërkush, del para njerëzve dhe thotë se jam agjërushëm. Murit me thon këto. Mirë, po mos me hangër dhe mos me pi gjatë të ditës, edhe më largun nga gjitha të gjitha gjërat të cëllat e prishin agjërimin. Për hir të Allahut, kur e shohin njerëzit, edhe kur nuk e shohin njerëzit, a ka sinqeritet më të madh? E pra ta, Allahot, po thëtë, gjerimit, për ata Allahu po thot, po sa xherimit, domon për punë të mira të tjera, unë shpërblej me 10, me 100, me 700, po xherimit. Sa ka xherimi? 1000, 2000, A thot mi Allahu e din. Ndoshta me miliona, ndoshta me miliarda. Sepse sinqeriteti i i veprës të agjërimi është në kul, është moje. Do është puna më e sinqertë që bëhet, që ja bën robi Allahut të lartësuar. Pastaj Allahu po e çon agjërimin për me afol mëkatet të robërve të vet, me afol gjunohet. Thot pejgamberi alayhi sallam, kush agjëron muin e Ramazanit me iman, duke besuar Allahun, duke ju nështruar ati, dhe duke u thyër para ati, dhe duke shpresuar në shpërblim të Allahu i lartësuar, Allah ka me e falë gjënohët. A ka shpërblim më të mësë sa me e falë Allah robit, robit vetë gjënohët, edhe me marë në botën tjetër pa gjënohët, edhe me i dalë Allahut me gjënohët të falë, s'ka ma mirë. Nuk ka ma mirë. Logarit ti, nëse një person e, merë bërgjë në qitorën që e ka ofrë, gjdo ditë, ose her pas herë dhe registruar, registruar, registruar. Ta shë fund vitit, Ti ju ka mbledh një grumbull i madh i borxhit. Do shta smundet me përballo. Mirë po ku shkon me elo borxhin ose në pjesë borxhit, i del pranari i dyqanit edhe i thot se borxhet ti ka kryen joni. Ka një person edhe i ka i ka kry borxhet për ty. A është ndjenë e mirë? Qështë është ndjenë e mirë? Qështë është gëzimi madhë? Qështë është hare e madhe? E këtë lëgare ti, do në borgjët dhe, dhe që i bojmë dhe Allahot, që i bojmë në gjatë jetës të unë, më në edhe me dalë ditën e gjykimit, me thon i ke bot disa vepra me ato Allahu ti ka fshi gjënohat. S'ke gjënohe. Do thon ti haloje tuaj moj tremën edhe frikën për gjënohat edhe shkomu ballafaqu me Allahun, shkam i çit gjënohat para tina, ndërsa Allahu thot jo ja, e kemi fshi këtu. Për arsye se i ke bot disa vepra që ke merituar me ti fshi. E një prej tyre është agjërimi. Bila agjërimi është prej gumave më të mira që i fshin gjënohat, sikurse guma shfshin lavsin. Kështu edhe agjërimi i fshin gjënohat. Pastaj <coughs> Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu sallam e ka përgëzuar xhrusin, se sikur se qysh gëzohet në iftar ka më gëzuar në botën tjetër. Pejgamberi alayhi salatu sallam thotë xhrusi i ka dy gëzime. Njëri në gëzim ka përjetuar çdo xhrus. Si si dha xhrus? edhen edhe kur vjen koha iftarit është gëzimi, është hareja, se vjen koha me me pi ujin e ftoft, vjen koha me ahongrosh me mush lukthin, etj. që kemi marrë të thot gjatë gjithë ditës, me zorët edhe venat që i kemi pas të thata pa ujgjët gjithë ditës, po edhe gëzot që po e përfundon një ditë, po e përfundon në adhurim për Allah në lartësuar. Ndërsa dhëtë gëzimi i dytë, edhe i madhë, edhe maj madhë shtuar, edhe i komplituar, edhe është botën tjetër kërë e takon Allahun. E takon Allahun, Allahu i gëzuar me të dhe këj i gëzuar me të, sepse ju ka pranu agjerimin. E ka bo një punë të cënë të ju ka pranu të ka Allahu që quat agjerim. Edhe që shush gëzum këtë botë, në botën tjetër dhëtë gëzuhet edhe ma tejpar. Dhe kulmi gjitha këtyre, është se agjerimi i asiguron ves agjerusit hyrjen Salat, në xhenet. Thot pejgamberi alayhi salatu sallam, në xhenet njëra nga dyert të xhenetit, se xheneti ka tet dyert. E njëra nga dyert të xhenetit quhet Rayyan. Rayyan thot është derë nga e cila hyn vetëm agjerusit ditën e gjykimit thirrën. Ku janë agjerusit? Rreshtohuni se do të hyni për këtë derë në xhenet. Domthon thjesht Allahu sikur do të më thonë, a do më hyj në xhenet? A do me shpëtu për zgjajin? Po, agjëro, ja agjërimi është rrugë për xhenet. Dera po të pret rajonin e kemi bë, derë special vetëm për agjëruesit. Ndyrë të tjera ka si mu ka mundsi mu përzin njerëzit, për një derë me hi e namazlit me hi ata që kanë dhënë sadaka të ngjajë, e të ndryshme. Ndërsa për këtë derë nuk hyn tjetër kush posa agjëruesit. Do von agjëruesi e ka derën e sigurt. E ka të garantuar xhenetin, çka po do E kur i shet gjitha këto privilegje, edhe kur i shet gjitha këto të mira dhe bereqeta dhe shumë tjera që nuk kemi mundësi me i thon për kuën tën të, të shkurt që e kemi, e kupton se sa i rëndësishëm është ky musafir që e përmendëm fillim. Sa i rëndësishëm është musafiri që po vjen për i Allahut. Të po e dërgon Allah en kas për neve. Më na i shtu shpërblimet, më na i fal mëkatet, më na afro tek Allahu më tepër. Dhe e, gjithashtu edhe shejtanët Allah kalin këtë mujë. Shejtanët i kanë lidhë që njerëzit me, me një lanë rahat për i për njerëzit me qenë më të njerëzit me qenë më të njerëzit me qenë më human me zvetë. E gjitha këto pra Allahu po i sjell përmes të musafirit që quhet Ramazan. A po ja vlej ka me hum shanse. Do thënë është humbje e madhe. Ai që humb këtë shans ka humb shumë. Ka humb shumë se ndoshta nuk e pret vitin tjetër ose e pret vitin tjetër po e pret pa shëndet, jo me shëndet. E kështu që musafiri po na vjen në dy apo na troket, të agjerojmë këtë muaj, të falemi në këtë muaj, pas taj të vazhdojmë namazin edhe në muaj të tjerë, të përmisohemi në këtë muaj, të afromi të këllohu i lartësuar, të në falen gjënohët dhe të hapim faqe të reja të jetë të sonë me Allahun e lartësuar. Shantës të jetë e mirë, shantës jetike, shantës jetike për shdo besimtohë. Allahun e mundësof të gjitha këtu, bereqete dhe këto begati me i arrit gjatë mujtë Ramazanit, e arrit që i mujnë Ramazanit me shëndet, duke a gjëru dhe duke vepruar mirë, dalëshim prej ti me vepra të pranuara dhe tek Allahu më të afruar.